Hajde flasim, kush të ka thënë ty Po ti hajde ke flasim? 3 ditë të mblut, hajde ke pishina flasim, hajde e bëjmë këtë, hajde Ore bëjmë të atë. bëhesh njeri të kënaqen dhe Po s'ke njerëzit, nevojë ti boll të më tregosh. mbete me bo muhabete Jo, koti këtu, Nuk më unë imponon, veten, nuk më nivelin imponon jo ti, po asnjëri tjetër se E, si mirë. unë duhet sillem me veten dhe me Unë njerëzit s'të dhe imponoj. për njerëzit. Unë E, të jo, jap unë të je ofroj një je shumë alternativë. imponuese. Unë të jap një dritare. Alternativa mund të sugjerohet një herë, ja dy, po jo non stop. Aty pastaj është tendencë. Po normal tendencë, po s'qa kujton ti, pa tjetër me tendencë të flasë me njëri tjetrin, ne jemi konkurrent. Unë si konkurrent fare ty, Zhaku. Po mirë. Fare. Atë, po ty ajo. Nuk të quaj konkurrent. Je megaloman delirant, prandaj. Nuk të quaj konkurrente fare. Po mirë, s'ka ndonjë problem. Jam quan ligj, Bujo. Qako. Bujo më ka aleate, shoqe, po edhe konkurrente. Apo jo? Konkurrente e hapur, jo e fshefur. Bravo. Ato po i them dhe unë, luaj me kartat hapura, mos luajmë kështu me pisët me njëri tjetrin. S'di loj të pastër, ë, me kartat Po më hapura. interesojnë këto tema para projmit. Po qa të bësh tjetër me këtë s'flitet për gjë tjetër? Ka ngecur këtu ke ky muhabet, këto temë. Kurse ti je Si s'bëre njëri kurse një pyetje ti për shembull që je zhytur aq shumë sa që Si s'bëre s'po di si çfarë po s'të flet. dëgjova ti pyesësh një herë një njeri për jetën e vet, a të kesh Kam pyet kurioziteta. të gjithë i kam pyet. Po qa të kam parë Po sa s'ke ka parë gjë pyetur. fare, pra, Po. s'ke parë gjë fare. Ka pyet ndonjëherë Iliri për jetën tate më njëri. Me qa merresh? Me qa merresh, dakord, me ditë ku, Po ku për je. garat kam pyetur Po Henri si pastaj. Po zhvillohen gara, po garat. me qa merresh, sport dhe biznesi. Për biznesin kam pyetur si zhvillohen. Po ku çat pyes ti? Unë më shumë lexoj nga sjellja e njerëzve se sa nga pyetjet e mia që i bën njerëzve, o zha. Po ty o Bujo, të ka pyet ndonjëherë Iliri? Qa bën në jetë, si ka qenë jeta jote, si ke qenë fëmijëria. Unë s'kam marrë bëj intervistuesin e njerëzve, o Zhak. Po qa ke ardhur? As kam marrë bëj podcastin as të buja. Po pse i shan atëherë njerëzit? Kur ka ra Qa si shava atë herës tjetër? Kur ka ra Mban mend muhabet? qa si the atë herës tjetër në Prime. Po, Po mua qa s'më the këtu te pishina, e mban po, mend? po, Po nuk vjen zor? fare. Mirë, dakord, po për ty. Fare. Fytyrën tate tregon. Normal. Tatën se tregoj dot. Atë e di vetëm ti. Prandaj, të kam lënë Zotin, ki kujdes nga Zoti im se e kam Po, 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 gangster. Mos hyn këto. Kam lënë Zotin se je dobët shumë me këto shprehje. Je shumë dobët. Meru me veten tate herë pastaj me Zotin. Me vete, është se u Meru bukur me, bona. meru me veten tate pastaj me Zotin e tjerëve, o Po zha. më mirë. U mora me veten. Merru me veten Tamam tate. si duhet. Shika ku ka marrë. Pamjen e jashtme je në rregull. Në rregull. Në të brendshëm jam akoma më në rregull. Troft. Menimi yt. Puna është që në Shqipëri ambienti toksik është gjithandej dhe është shumë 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 problematik tani sepse njerëzit janë bërë shumë të këqij. Njerëzit rrin në bazë. Sidomos duke në ndjekur bazë- modele të tilla intrigantësh. Në njerëzit rrin me njerëzit e lëkurës vet. Po, bravo, i ke gjetur fiks ato. Qofse ti dhe ata keni Qofse të ti njëjtën lëkurë, unë mendoj që ti shfrytëzon ata dhe ke diçka Unë më nuk shumë. shfrytëzoj asnjëherë. Por nëse ti atëherë ke me ata lloj njerëzish të njëjtën lëkurë, ta gëzosh, je Me shumë kënaqësi. Monster. Me shumë kënaqësi. monstra jeni. Jam monster. Jam Të zi në shpirt. të zi në shpirt. Dakor. A e thuti? Mhm. Po e the ti, E them me plot të bindje bile. bravo. Dhe gjynaf, sepse jeta është aq e bukur kur njeriu e Bëje të shijon bukur atë jetën, Zhak, bëje të bukur. në mënyrë Bëje të bukur, po jo në lëkurën e Unë e tjerëve, kam duke shumë du bukur janë jetën zi jetën time, u i tjerëve. kam unë dostat. Bëje të bukur jetën E kam tënde, edhe por mozën, jo e kam duke janë si zgjirë shpirt, jetën edhe tjerëve, Zhak. Kostanën e kam si shpirt. Në rregull jam unë, Rregull kaq jeni. mjafton. Halal qoftë. Kam publikun si shpirt, kam Zotin si shpirt. Me juve vetëm koka do priten. Okej. Ja, këtu do jemi. Janë të preme, xha, po. Këtu do jemi. Leja kohës. Në Stamboll është koka jote. Thash, që ose koka ime është në Stamboll, që kam bo sultan. Ta kam dhonë Sultan ke qenë pra, ke qenë. Ta kam dhonë përgjigjen. Qofse koka është Stamboll, s'ka më sultan. Ta kam dhonë përgjigjen, që ose koka është Stamboll, që kam bo sultan. Do me thënë s'ka më sultan. Po gjynah, se je tu marrë më qafë veten, je tu marrë më qafë të gjithë tjerët që vinë mas teje, që të vënë ti rreshtore. Gjynah, gjithë te gropa jote do përfundojnë. Unë nuk i bëj gropa njerëzve, Zhak. Aspak, ti i bën gropa vetes? Përpiqem, përpiqem t'i respektoj. Po, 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 respekti jot është pa dije. Kush rri afër teje, rrezik përfundon ke gropa jote, Zhak. Po. Kush rri afër teje? Jo kush rri afër meje. Maje mend, se s'ka ngel dhe shumë kohë për ta kuptu këtë gjë. Si do duash ti? Koha ka për t'i tregu të gjitha. Mhm. E thash para teje këtë gjë, kështu që. Po, s'do të thotë që je pronari i shprehjes. Të thash vetëm që, të thash që vetëm e thash para 10 vjetësh e lirë. E kam thënë dhe unë para 10 vjetësh. Unë po flas për momentin që po jetojmë dhe po pim unë këtë pashan dhe ti atë të së dyshin. Unë po flas për momentin. Nuk analizoj as vitet, as kohën, as shprehjet. Për momentin, mua më vjen keq që ti në vend ta shijosh kohën këtu me ne. Ore, unë po shijoj aq shumë. S'po shijon, sa që ti nuk e ke iden. E mbush me toksicitet, me negativitet, me intriga. Ja. Me pabesi. Kur thu këto gjona, Sepse ti je këtu kështu dhe pastaj kur shkojmë atje, ti fillon hap krahun. Kur thu këto... Ti je kështu këtu, kur thu këto gjona... Pastaj neve jemi te pishina befas, ndjen ti audiencën Është e vërtetë që para prime-it ndryshon pak. Unë ndryshoj para prime-it? Po, bro. Apo ti? Për ta gajt! Izolim, hajde. Ti mush karikatorin para prime-it, hajde zi. Izolim. S'mushi veç që ato e kum po dhon të ti. Të lutem lajmëroj çik shpirti se ma la mu të ty, po unë s'ja them. Unë s'e kam emrin Zhaklin. Zhaklist, Zhaklist. Zhaklist, Zhaklist. Unë jam Jaklist. Zhaklist jeti. Mos u nervozo pra. Jo, jo. Ne dim ti me mu qa gjenë, del shumë keq me. Zhaklist. Ish ke dojnë, inshallah po ndryshon, po po është mirë. Zhaklist. Se ti je qashtu. Zhaklist. Kaq. Zhaklist. E rregulloje jakën se t'u ka prish ajo. Veç serbët e mojnë ashtu. Kam qef ashtu ta maj, ashtu. Veç serbët e mojnë ashtu. Me jakën time merru ti. Ti shif jakën tate. Ti merresh me jakën time. Shif jakën tate. Hajde more se ke fillu kejtve tu ju fol mirë kishe. Mos u merr me jakën time, merru me jakën tate. Ma hap pak derën.